Për shëndetje, unë e Marlin Ndisa, do t'jemi bashk në lajmet e orës 15 këtu në ABC News. Zëvendësuesi i Jorgo Goros pritet të zgjidhet në 29 mars nga Këshilli Bashkiak i Himarës. Antarët do të zgjedhin mes dy nënkryetarëve socialist, Blerina Bala dhe Pervin Gjikurias. Por, ekspertët e pushtetit vendor thonë se qyteti nuk mund të drejtohet nga nënkryetarët e Goros. Ka propozime për zgjedhin e tre antarëve të këshillit nga partitë ndryshme politike ose të këshilltarit më të vjetër. Pas arestimit të dy kryetarëve aty në detyrë dhe të zgjedhurit me vot, bashkia e Himarës pritet të mbesë në duart e një prej nën kryetarëve. Mbledhja e këshillit bashkiak, ku do të zgjidhet zëvendësuesi Jorgo Goros, do të mbahet të premten e 29 marsit. Përmes votës, antarët do të zgjedhin mes dy nën kryetarëve socialist, Blerina Bala dhe Pervin Gjikuria. Por për Agron Haxhimalin, ekspert të pushtetit vendor, Himara nuk duhet të drejtohet nga nën kryetarët që, sipas tij, janë njerëz të Goros. Nuk e gjej shumë e vend sepse ato janë dy nën kryetarë që i ka lënë aty në detyrë kryetari, që zoti Jorgo Goro, i cili nuk u votua për të qenë kryetar. Kjo e kompromenton pak procesin për mendimin tim. Ndaj them që për mua nuk është zgjidhja më e mirë, por nëse do dhe është një zgjidhje e keqe e përkohshme. Në vend të kësaj, ai propozon që qyteti të drejtohet nga tre antarë të këshillit bashkiak. Njëri nga kryetarët e përkohshëm, drejtuesit të përkohshëm, mund t'i përkasi majorancës në këshillin lokal, dy tjerët të jenë të opozitës dhe njëri minoritetit. Një zgjidhje tjetër, le të vendosi këshilli bashkiak një set kriteresh, që ta bëjnë neutrale dhe asianse. Për shembull, bashkia Himar të drejtohet nga këshilltari më i vjetër apo këshilltarja më i vjetër, këshilltari më i ri apo këshilltarja më e re në moshë, dhe kjo le të jetë krejt e rastësishme. Prej të shtunës, bashkia Himar ka mbetur pa kryetar. Jorgo Goro, kryetarin e detyr, u arestua me dyshimin e tjetërsimit të pronave në jug të vendit. Hetimet për të nisën pas kallëzimit në SPAK tetorin e vitit të shkuar të Fredi Belerit, kryetarit të zgjedhur nga Himariotët, i cili po ashtu është pas hekurave prej gati një viti. Ndërkohë është marrë masa, vendimi për masën e sigurisë ndaj kryebashkiakut Himarës Jorgo Goro, si që shini kam kolegun Ermal Vian lidhjet drejt për drejt për të ansjel detajet. Ermal, çfarë vendimi u morë për kryebashkiakun në Himarës? Atëherë, Arlind, gjykata ka lënë në fuqi masën edhe në munges, duke lënë kështu arrest në burg për kryetarin e bashkisë së Himarës, Jorgo Gori, arrestuar pak ditë më parë me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Vetëm për Bilbil Aliajin është ndryshuar masa e sigurisë nga ana e gjykatës. Fillimisht ndaj tij u caktua masa e arrestit shtëpiak, por ditën e sotme gjyqtarja Rudina Palloj e ndryshoi këtë masë sigurie duke vendosur detyrim paraqitjes, çka do thotë që hetimi ndaj tij do të zhvillohet në gjendje të lirë. Nga ajo që kemi mësuar në fakt, kanë qenë avokatët mbrojtës që i kanë kërkuar gjyqtares Rudina Palloj një masë më të lehtë sigurie, pasi Alia është bërë baba vetëm prej pak muajsh dhe tashmë është pranuar dhe kjo kërkesë nga gjykata, duke ndryshuar kështu masën e sigurisë nga ajo arrestit shtëpiak në detyrim paraqitje. Ndërsa për personin tjetër, është lënë në fuqi e njëjta masë, sigurisht ajo e arrestit shtëpiak. Kujtojmë në fakt që seanca ka nisur prej orës 11:30 minuta dhe ka përfunduar vetëm prej pak minuta ashtu në gjykatën e posaçme, ku fillimisht ka qenë prokuroria që ka kërkuar që të mbeten në fuqi masat e sigurisë të dhëna në fillim në mungesë ndaj tyre, siç ishin ato të arrestit në burg dhe arrestit shtëpiak, me dyshimin se pikërisht Jorgo Goro, në cilësinë e kryetarit të bashkisë së Himarës, të kesh përdoruar detyrën në dy raste sa i takon dy pronave të cilat ndodhen në fshatin Gjilek në Himar. Bëhet fjalë në fakt për një sipërfaqe prej 5512 metra katror tokë, ku sipas prokurorisë Goro, në cilësinë e kryetarit të bashkisë së Himarës, nuk ka verifikuar dokumentacionin që një palë kishte paraqitur fillimisht në bashkinë e Himarës, pas duke përcjell, po themi, gjithë dokumentacionin në ish zyrën
e hipotekës në Vlorë. Por në kundërshtim me ligjin, thot prokuroria e posaçme. Gjithashtu bëhet fjalë edhe për një sipërfaqe tjetër prej 5080 metra katror tokë dhe kjo e ndodhur në fshatin Xhilek në Himar, ku sipas prokurisë së ish gorrën cilësinë e kryetarit të ketë mbi vendosur këtë sipërfaqe pronë që ishte në pronësi të shtetit, por e ka mbi vendosur në emër të një subjekti tjetër privat. Për gjitha këto, prokuroria e posaçme dyshon gorrën për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ndërsa personat e tjerë sigurisht për shpërdorimin e detyrës, por edhe për falsifikimin të dokumentave për hetimet e nisura më njëherë pas kallëzimit të Alfred Belerit të bërë nga tetorin e kaluar, pra në momentin që ai mbahej në qeli. Nga ana tjetër, këto sipërfaqe toke në fund u ju shitën investitori strategjik Artan Gaçi. Veti Orgogoro ka folur sot gjatë seancës. Ermal, çfarë ka thënë ai në lidhje me akuzat? Ditën e sotme, nga ajo që kemi mësuar, Jorgo Goro nuk ka preferuar të japë sqarime në seancë, por është mbrojtur nga avokati i tij, mbrojtës Sokol Aziza, i cili ka kundërshtuar gjetjet e prokurorisë, njësoj siç ka kundërshtuar Goro gjatë fazës, po themi, të hetimit apo fazës hetimore. Në këtë moment, në fakt, është avokati i tij, mbrojtës Sokol Aziza. Gjykata vendosi gjykata. Mirë, duket se nuk ka preferuar të japë një koment, apo jo, siç ndoqëm, avokati. Nuk ka preferuar në fakt të Sokol Azizaj të japë një koment, ka shprehur vetëm se gjykata vendosi, pra duke e thënë vetëm një fjali sa i takon vendimit të sotëm për kryetarin e bashkisë i Marës Jorgo Goro, që tashmë do të vazhdoj të hetohet në masën e arrestit në Burg. Ajo që unë isha duke e thënë në fakt në lidhje me qëndrimin e Jorgo Goros, ku kjo i fundi ditën e sotme nuk ka preferuar të japë sqarime dhe ai në gjykat, por ka preferuar të mbrohet vetëm nga avokati i tij Sokol Azizaj, ndërsa gjatë fazës hetimore, apo në momentet që ai ka qenë si person i marr, si person ndaj cilit janë zhvilluar hetime, apo dhe si person që ka dieni për një vepër penale në kohën kur ai ka qenë kryetari i bashkisë i Marrës dhe në gjetet lirë, është marrë në pyetje nga ana e prokurorëve, ai ka kundërshtuar, po themi, gjetet e prokurorisë duke pretenduar se ai ka patur vetëm shkresa përcjellëse dhe nuk ka patur dieni se për çfarë dokumentash, le të themi, bëshe fjalë në lidhje me tjetërsimin e pronave, por ka bërë vetëm shkresa përcjellëse duke mohuar kështu akuzat e prokurorisë për shpërdorim të tyre. Ermal Via, të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. SPAK i komunikoi Arben Ahmetajt, Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit lidhur me dosjen e inceneratorve akuzat për kace. Mërtiri dhe Zoto akuzohen për të njëtat vepra penale, korupcion pasiv dhe pastrim parash, ndërsa Ahmetaj për tre akuza, pastrim parash, fshehje pasurive dhe korupcion pasiv. Hetimet e SPAK për këta persona lidhur me çështjen e inceneratorve vazhdojnë, ndërkohë të tre personat janë në kërkim: Arben Ahmetaj që prej Korrikut vitit kaluar, Mirel Mërtiri që prej Shkurtit të 2023-shit, ndërsa Klodian Zoto është shpallur në kërkim në janarin e vitit 2022. 5 persona u arrestuan në Tiranë të dyshuar për trafik armësh, 5 të rinjt, mes të cilve edhe një vajzë efektive e policisë së Burgjeve. Kjo po transportonin armë nga Shkodra drejt kryeqytetit, ndërsa po lëviznin me 2 automjete. Policia sekuestroi ndërkohë 9 armë dhe municione. Një arsenal prej 4 automatikësh dhe 5 pushkësh është sekuestruar nga policia e Tiranës në afërsitë të një parkimi tek mbikalimi i Rinasit. Gjatë operacionit në pranga kanë rënë 5 persona: Sabian Hasaj 22 vjeç, Redi Nika 18 vjeç, Denis Hasaj 18 vjeç, Marian Hasaj 26 vjeç dhe punojnëse e Burgjeve Denisa Halila 22 vjeçe. ABC News mëson se 9 armët e zjarrit janë siguruar në fshatin e Repish të Shkodrës dhe më pas janë sjellë në drejtim të Tiranës me qëllim shitjen e tyre tek persona të tjerë. Ka qenë një informacion i siguruar nga seksioni trafiqeve të palishme, të cilët më pas kanë kapur në flagrancë 5 personat në fjalë, që lëvizin me 2 automjete, një BMW dhe një Golf 7. Për të vëzhguar rrugën dhe për të kaluar post bloqe dhe mundshme, në automjetin e parë tip Golf 7, lëviste arrestuara Denisa Halilej, si dhe 18 vjeçari Denis Hasaj. Ndërkohë, në timonin automjetit tip BMW, ku ndodheshin edhe armët, ishte Mirjan Hasaj, i cili rezulton me precedent të mëparshëm penal për trafik droge, ndërsa pasagjer Sabian Hasaj dhe Redi Nika, gjatë kontrollit në automjetin tip BMW, në një valixhe në bagazh, u gjetën dhe sekuestruan 4 automatik dhe 5 pushkë. Këto armë janë dërguar në laboratorin e kriminalistikës për të parë nëse janë përdorur në ngjarje të tjera të mëparshme.
Tashmë një hetim ka nisur për të zbuluar se ku janë marrë këto armë, si dhe për personat të cilëve do ushiteshin armët e zjarrit. Qeveria zotohet ta kthej arsimin profesional në një trend të kohës, duke u garantuar të rinjve kampuset e tyre. Kryeministri Rama tha se për këtë duhet që bizneset të kontribuojnë financiarisht në arkën e shtetit, në mënyrë që shtetit të përgatisë atyre punëtor të kualifikuar. Shqipëria vuan sot jo për mungesë të vendeve të punës, as për mungesë të njerëzve, por të punëtorve të specializuar. Qeveria shqiptare vlerëson se rritja e pagave nuk mjafton, kur vendet e pasura të Europës po na thithin krahun e kualifikuar të punës. Në këto kushte, sugjerohet fuqizimi i arsimit profesional, të cilin kryeministri Edi Rama zotohet ta kthejë në një mod për të rinjtë. Në mënyrë që kur prindrit t'ja besojnë shkollës së arsimit profesional në veri, në jug, në Shqipërinë e Mesme, në lindjen perëndim, fëmia të rri me shokët, shokjet në një struktur që të plotësoj gjitha nevojat nga aja tek zhëja, jo vetëm për mësim, por edhe për ushqim, edhe për fjetje, edhe për aktivitete të tjera rekreative. Dhe kthimi i arsimit profesional në një trend të ri tërheqjes është patjetër domosdoshmëri dhe është objektiv i vetë. Qeveria do të kërkojë që biznesi të paguajë specifikisht për arsimin profesional, si një kontribut që duhet të japë për shtetin në mënyrë që të përgatisë profesionist. Ne duhet të dhe do të rrisim investimet publike në arsimin profesional, mbështetjen nga buxheti i shtetit për arsimin profesional dhe patjetër do t'ju kërkojmë kompanive, do t'ju kërkojmë me hirë. Dhe unë shpresoj që nuk do t'jetë nevoja që pahiri i ligjit të bëj këtë punë pa u kuptuar mirë me njëri tjetri, që të përfshihen në financimin e arsimit profesional. Aktualisht, Shqipëria ka 29 shkolla profesionale dhe 10 qendra të formimit. 14.700 nxënës po ndjekin arsimin e mesëm profesional publik për këtë vit shkollor. Regjistrimet janë rritur me 11% dhe programet më të kërkuara janë hoteleri turizmi, shërbime mjetes transporti dhe teknologji informacion. Jo pak të rinj shqiptar kanë interes të ndjekin shkollat ushtarake dhe të rekrutohen në forcat e armatosura. ABC News bisedoi me disa prej tyre, ndërkohë që në Tiranë shumë aplikant po regjistrojnë emrat brenda afatit të rekrutimeve. Ndjekim Emma Shazivari. Mbrapa shpinës time është një pikë rekrutimi e vendosur nga Ministria e Mbrojtjes, e cila i jep mundësinë çdo të riu nga 18 deri në 27 vjeç për të pasur një karrierë ushtarake, duke u bërë pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë. Alkeo Bërdëllima dhe Sead Kuka janë dy maturantë të cilët arsimin e lartë duan të vijojnë në shkolla ushtarake. Kanë ardhur pranë qendrës së rekrutimit për të informuar për mundësitë e shkollimit. Gjithashtu dhe kemi edhe bursat jashtë vendit. Të dy gjimnazistët kanë ambicie për të vijuar një karrierë me bazë ushtarake, por secili për qëllime të ndryshme. Interesi im më shumë ka qenë për kurset 9 mujore që ndiqen mbas bacelorit, domethënë, sepse kam parë online kurset që i kanë për jashtë shtetit, më shumë Francë, SBA dhe jam interesuar. Për sa i përket degëve, kemi marrë informacion tek shkolla, na kanë ardhur për këshillin karriere, që gjatë shkollës, përveç shkollës ushtarake, mund të ndjekim dhe shkollë civile, dega IT, mjekësi. Edhe për atë isha deri diku i interesuar, por mendoj që bacelorin të vazhdoj thjesht. Kam parë gjithmonë pikë kyçe, kam parë që ka dhe shumë benefite, është goxha e vlerësuar. Por edhe vetë do të ndihesha mirë, pasi nga trajnimet që merr është diçka që do të vlej në përgjithësi për jetën, është formohesh nga ana disiplinore për shemb. Interesim është nga që duat të jem, kam pasur gjithmonë ëndër që të jem një ushtar i forcave të armatosura të Shqipërisë dhe që të jem pjesë e mbrojtjes vendit tim. Henry Aliaj është një tjetër i ri. Ai ka një arsye të pazakontë për të qenë pjesë e forcave të armatosura. 18 vjeçari ka ardhur të sfidoj veten. Unë personalisht jam çik frikëca nga ana e agresivitetit që mund të ofrojnë lufta dhe gjitha këto, por edhe të parit botën në një këndvështrim edhe ndryshe ndoshta më kanë çik interesante. Gjithsesi jam edhe në më dyshje përgjithsisht për prandaj erdha këtu.
Forcat armatosura ofrojnë punësim në forcat armatosura si ushtarak, ushtar profesionist, ushtar ose detar, si dhe studime në universitetet ushtarake brenda dhe jashtë vendit. Aktualisht, qendra e personel rekrutimit si strukturë përgjegjëse për rekrutimin në forcat armatosura është në fushat rekrutimi, kur për këtë fazë kemi 390 vende të lira pune, e cila përfundonin më 22 prill. Fushata e rekrutimit zhvillohet 3 herë në vit dhe në terren janë të angazhuar disa prej trupave ushtarak. Për të qenë pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë, të rinj duhet të plotësojnë disa kritere. Për djem duhet të jenë mbi 165 cm të gjatë, ndërsa vajzat mbi 160. Duhet të kalojnë disa kontrole fizike dhe psikologjike dhe minimalisht duhet të kenë arsim 9-vjeçar. Kjo për ata që do të jenë ushtar të thjesht. Kryetari i degës lokale të rithemelimit në Korçë, Deviz Osmani, ka dhënë dorëheqjen. Përmes një njoftimi drejtuar strukturës, ai ka sqaruar se largimi i tij lidhet me arsye personale. Osmani u zgjodh kryetar i rithemelimit në prill të vitit 2022. Dega e rithemelimit në Korçë ka mbetur pa kryetar. Deviz Osmani, cili mbante postin e drejtuesit prej gati 2 vitesh, ka dhënë dorëheqjen e parevokueshme. Përmes një mesazhi drejtuar strukturave, Osmani jep si shkak të largimit arsyet personale. Dëshiroj t'ju informoj se nga sot kam vendosur të largohem nga detyra e kryetarit të degës. Kjo thjesht dhe vetëm për arsye personale, duke gjetur gjithashtu edhe mirëkuptimin e plotë të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ashtu si të gjithë ju, edhe unë do t'jap maksimumin tim në rrugën drejt fitores. Osmani ka qenë pjesë e rithemelimit që nga koha e ndarjes së Partisë Demokratike, ndërsa ka mbajtur për 8 vite postin e sekretarit të përgjithshëm të degës, do të jenë strukturat e rithemelimit që do të vendosin datën e re të zgjedhjeve sipas parimit një antar një votë. Deri atëherë kjo degë do të drejtohet në mënyrë kolegjiale nga dy nën kryetarët, Dhimitraq Çyfeku dhe Merita Kroi. Një urë 2.5 km e gjatë u shemb në Maryland të Shteteve të Bashkuara të Amerikës pasi një anije goditi këmbën e saj. Disa automjete që po kalonin mbi urë janë rrëzuar në lumë, ndërsa dy persona janë nxjerrë të gjallë dhe për të tjerët vazhdojnë kërkimet. Dyshohet se anija e mallrave me flamurin e Singaporit përsoi një defekt, ndërsa FBI përjashton një akt të qëllimshëm. Ekipi i shpëtimit është në luftë me kohën, teksa është në kërkim të paktën 7 personave që raportohen si të zhdukur në ujrat e lumit Patapsco pas shembjes së urës ki në Baltimore. Në orët e para të së martës, sipas mediat ndërkombëtare, autoritetet njoftuan se numri i personave që kanë qenë në urë në momentin kur është rrëzuar pasi u përplas nga një anije me kontenier ishte 20. Por departamenti i zjarfikësve i qytetit më të populluar amerikan Maryland deklaroi se aktualisht po kërkojnë për 7 persona, teksa më herët arritën që të nxjerrin 2. Njëri prej të mbjetuarve është në gjendje të rëndë shëndetësore. Ministria e Infrastrukturës njoftoi se personat e shpallur si të zhdukur në momentin e shembjes po punonin për riparimin e një pjese të urës. Ura, e cila është 2.5 km e gjatë, ra në lumin Patapsco pas përplasjes nga anija me kontenier. Mjeti lundrues goditi njërën prej shtyllave mbajtëse të urës. Anija e kontenierëve dali mbante flamurën e Singaporit. A ishte rrugës për në Kolombo, në Sri Lanka. Në momentin e aksidentit, në anije raportohet se ndodheshin rreth 20 persona. Të gjithë antarët e ekuipazhit, përfshirë dy kapitenët që ishin në bord, janë në gjendje të mirë shëndetësore. Një defekt teknik raportohet se ka shkaktuar aksidentin e rënd. Zyrtarët amerikanë përjashtuan çdo mundësi që anija të jetë përplasur qëllimisht. Guvernatori i Maryland shpalli gjendjen e jashtëzakonshme. Ura e Francis Scott Key, më e madhe në zonën e Baltimore, është ndërtuar në vitin 1977. Ajo është 2.5 km e gjatë dhe vlerësohet me një kost të ndërtimi prej 110 milion dollarësh. Ish presidenti brazilian Bolsonaro është parë në ambasadën e Hungarisë disa ditë pas vendosjes së ndalimit të daljes jashtë vendit për të përshkaktuar një hetimi penal. Kjo ka shtuar dyshimet se ai mund të jetë duke kërkuar azil politik tek Orban për të shpëtuar drejtësisë në vendin e tij. Ish presidenti i Brazilit Jair Bolsonaro duket se po kërkon të shpëtoj drejtësisë.
Pamjet e kamerave të sigurisë të marra nga New York Times tregojnë Bolsonaro në ambasadën hungareze në Brazilia. Prestigjozi amerikan e hodhi dyshime të shumta që ish presidenti i Brazilit shkoi për të kërkuar azil. Pamjet e publikuara raportohet se janë regjistruar 4 ditë pasi ai dorëzoi pasaportën policisë federale. Po ashtu ngjarja raportohet se ka ndodhur 2 ditë pasi dy ndihmës të Bolsonaro u arrestuan me dyshimin se po komplotonin për të përmbysur qeverinë braziliane. Populisti djathtu strehua në ambasadë, teksa ndërtesa ndodhet pranë pallatit presidencial. Sipas New York Times, qëndrimi i Bolsonaro në ambasadë sugjeron se ai po kërkonte të përdorte miqësinë e tij me një lider të ekstremit të djathtë, kryeministrin hungarez Viktor Orban, në një përpjekje për t'u shmangur sistemit të drejtësisë braziliane, ndërsa ai po përballet me hetime penale në vendin e tij. Të hënën Bolsonaro konfirmoi raportin duke thënë për mediat vendase: "Un kam një rreth miqësor me disa krerë shtetesh në mbar botën. Ata janë të shqetësuar. Un flas me ta për çështje në interes të vendit ton. Pjesa tjetër është spekulim." Citohet të këtë thënë ai. Bolsonaro, i cili humbi pushtetin në fund të vitit 2022, pasi u mund në zgjedhjet presidenciale nga rivali i tij i majt, Luis Inácio Lula da Silva, po përballet me një sërë hetimesh penale në lidhje me pretendimet se ai falsifikoi të dhënat e vaksinimit për COVID-19, si edhe komplotoi për të rrëzuar qeverinë e pasuesit të tij. Transporti publik në Gjermani kthehet normalitetit pas grevave disa mujore të sindikatave. Operatorët e kurudhor kanë arritur një dakordsi për rritjen e pagave pas negociatave të cilat zgjatën mbi 2 vjet. Pas disa muajve mosmarrveshje dhe grevash që paralizuan transportin publik në Gjermani, sindikata e shoferve të trenave GDL njoftoi se kanë arritur një dakordësi për pagat me operatorin e kurudhor Deutsche Bahn. Ata rënë dakord po ashtu të reduktojnë gradualisht orët e punës së makinistëve të trenave. Mosmarrveshjet ishin të ashpra, por ishim në gjendje të bijem dakord për një kompromis inteligjent, tha Deutsche Bahn në një deklarat për shty pas shpalljes së marrveshjes. Do të krijohet një korridor i kohës së punës. Në këtë mënyrë, drejtuesit e trenave do të reduktojnë gradualisht kohën e tyre të punës në 35 orë në javë, nga 40 që punojnë aktualisht deri në vitin 2029, duke mbajtur pagat në të njëjtin nivel. Ata që dëshirojnë të vazhdojnë të punojnë 40 orë në javë, do të marrin një rritje të pagës me 2.7% për orë. Si pjesë e negociatave që zgjatën 26 muaj, të dyja palët rënë dakord që të mos kishte greva për gati 2 vite. Dakordësi u arrit gjithashtu edhe për një rritje të pagës prej 420 eurosh në 2 faza. Gjermania është goditur nga një val veprimesh industriale në muajt e fundit, pasi inflacioni i lartë dhe pengesat e stafit përkeqësuan negociatat për pagat në sektorin e transportit, duke ndikuar në hekurudhat kombëtare, udhëtimin ajror dhe transportin publik. Pavarësisht rezolutës së miratuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s, armë pushimi në Gaza nuk ka nisur. Ushtria izraelite nuk i ka ndalur luftimet, ndërsa Netanyahu nuk bindet të ndërpres zjarrin. Përveç shtëpisë së bardhë, edhe ish presidenti Trump i kujton Tel Avivit se duhet ul armët dhe menaxhimi i konfliktit muajt e fundit është bërë gabim. Luftimet po vazhdojnë në rripin e Gazës, pavarësisht rezolutës së parë të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm. Tashmë rruga e vetme që ka mbetur për të arritur këtë është marrëveshja dypalçe mes Izraelit dhe Hamas, teksa frika për ofensivën në Rafah në rritje. Ndërkombëtarët kanë kritikuar qasjen e kryeministrit Benjamin Netanyahu, duke e theksuar se ai duhet të jetë më i kujdesshëm. Thirrjes për të dhënë fund luftimeve i është bashkuar dhe një nga mbështetësit e tij. Ish presidenti amerikan Donald Trump, ish presidenti deklaroi se sulmi i nisur nga organizata Hamas kundër Izraelit më 7 tetor ishte i tmerrshëm, por Izraeli duhet t'i jap fund sa më shpejt i jetë mundur ofensivës ushtarake që ka shkaktuar tashmë 10 mijëra të vdekur në Gaza. Ju duhet t'i jepni fund luftës, duhet ta përfundoni, tha ish presidenti, duke deklaruar se mënyrat se si Tel Aviv ka menaxhuar konfliktin kundër Hamasit në media në muajt e fundit janë dëshmuar si një gabim i madh, sepse kanë shkaktuar një zemërim ndaj Izraelit. Trump i bëri këto komente gjatë një interviste për Israel Hayom. Menjëherë pas sulmit, në të cilin militantët e Hamasit vranë 1200 njerëz dhe morën 250 pengje, Trump kritikoi Netanyahun se nuk ishte i përgatitur për inkursionin vdekjeprurës nga Gaza. Më shumë se 32.000 palestinezë
janë vrarë në ofensivën e Izraelit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë në territorin në Gaza. Britania ka pranuar të shqyrtoj kërkesën e Julian Assange kundër ekstradimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për 52 vjeçarin ka një dritë jeshile deri në vendimin e kësaj gjykate në Londër. Ai kujtojmë që është dënuar përjetësisht me burg për nxjerrjet sekreteve ushtarake dhe diplomatike. Jepet një shans i dytë themeluesit të WikiLeaks, Julian Assange. Gjykata britanike pranoi kërkesën e Assange për të apeluar kundër ekstradimit të tij në SBA. Washingtoni e ka kërkuar për gati 15 vjet për nxjerrjen e dokumenteve konfidenciale nga Pentagoni dhe Departamenti i Shtetit. Gjykata e lartë në Londër ka kërkuar për ashtu edhe garanci nga SBA-t. Gjyqtarët i dhanë 3 afko Washingtonit që ajo të siguroi se ati do t'i ofrohen të njëjta të mbrojtje të amendamentit të parë si shtetas amerikan, i cili mbron fjalën e lirë. Ai gjithashtu nuk do përballet me paragjykime në gjyq apo dënim për shkak të shtetësisë së tij australiane dhe nuk do të përballet me dënimin me vdekje. 52 vjeçari po lufton kundër ekstradimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për më shumë se një dekadë. Assange ka kaluar 7 vjet në mërgim në ambasadën e Ekuadorit në Londër dhe gati 5 vitet e fundit në Belmarsh, një burg i sigurisë lartë në periferi të kryeqytetit të Mbretërisë së Bashkuar. Julian Assange, 52 vjeç, gazetar, programues dhe aktivist australian, është një nga themeluesit e organizatës së zbulimit WikiLeaks, e cila në nëntor të 2010-s publikoi dokumente të klasifikuara amerikane mbi krimet e luftës së ushtrisë amerikane në Irak dhe Afganistan. Ai kërkohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 18 akuza. Gjithashtu është dënuar me 175 vite burg pasi WikiLeaks publikoi qindra mijëra dosje ushtarake sekrete dhe dokumente diplomatike për luftrat në Afganistan. Në Shqipëri është folur disa herë për garëm brenda partive politike dhe vendosjen e procesit njohur si primaret. ABC News sot sjell shembullin e Ohio-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku qytetarët nuk zgjedhin vetëm fituesit, por edhe kandidatët që do të përballen në finale. Modeli amerikan është i tillë që një komision i pavarur shtetëror menaxhon votimet dhe partitë nuk mund të ndikojnë në këtë proces. Ato kanë vetëm vëzhgues, por jo numërues. Ndjekim me Siona Konomin. Ky është Patrick. Dhe kjo Adenet. Janë dy demokrat që po përballen me njëri tjetrin se cili do të jetë kandidati zyrtar i partisë së tyre për dhomën e përfaqësuesve në Ohio. Kanë ngelur edhe dy ditë nga zgjedhjet nga të cilat vetëm njëri do të fitojë. Ata kanë dalë në qytet dhe kërkojnë vota duke trokitur shtëpi më shtëpi. Një fushat e thjesht. Patrick shoqërohet vetëm nga gruaja. Të dy nisin ecjen e lagje duke patur të duar vetëm fletpalosje. Patrick thot për ABC News se si po i përdor pak parat që i lejohen për fushat. Po i shpenzoj parat e mia për të siguruar një kontakt drejt për drejt me votuesit. Kam zgjedhur të përdor emailin apo forma të tjera direkte. Kam kontaktuar me kompaninë time për gjetur zgjedhje të tjera. Unë personalisht ndjej një interes të madh dhe më pas do të bëj një ndryshim shumë të madh. Adenet shoqërohet vetëm nga motra e saj. Teksa bisedon me banorët e kësaj lagjeje në Columbus. Sot është e martë dhe në Ohio po votohet. Procesi njihet si primaret dhe në të përcaktohet se kush do të jenë kandidatët zyrtar të partive që do të përballen në 5 nëntor për president të SBA-ve, por edhe për anëtar të Kongresit. Kur votuesi vjen në qendër, ai duhet të zgjedhë ose do të marrë një flet votimi me listën e demokratëve ose një me listën e republikanëve, duke zgjedhur vetë se në primaret e cilës parti do të kontribuojë. Qytetarët amerikanë po marrin pjesë të votime për të zgjedhur rivalët për president të Amerikës, edhe pse tashmë është thuajse i qartë që Biden do të kandidojë për demokratët dhe se Trump e ka thuar të fituar betejën brenda republikanëve. Në fletën e votimit, në këtë proces zgjedhor në Ohio por në mbar Amerikën, vazhdojnë të jenë edhe ata kandidatë që e lanë garën në mes kur kuptuan
se nuk ishin fitues për ballë Bidenit apo Trumpit. I think the primaries are incredibly important because zgjedhjet paraprake janë tepër të rëndësishme, edhe pse sigurisht ju e dini, ekziston një projeksion se kush do të jenë dy kandidatët që përfaqësojnë demokratët dhe republikanët. Por mendoj se është prapë e rëndësishme të shkojmë të votojmë, në mënyrë që kushdo në çdo shtet të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës dhe të vendosë cilët kandidat duhet të kualifikohen për të përfaqësuar Shtetet e Bashkuara. Procesi i primareve menaxhohet nga shteti me ligje të qarta dhe të mirë përcaktuara, duke bërë që gara brenda partive të jetë reale dhe besueshme. E duke sjell në këto karrige antar që i zgjedh populli dhe jo partia dhe leadershipi i saj. Për ABC News, Esin Akonomi nga Senati në Ohio. Bukuritë natyrore të Tiranës, arkeologjia, historia dhe ushqimi i shijshëm vijojnë të bëjnë një hon në mediat e huaja. Këtë radhë ka qenë prestigjioza italiane Vanity Fair, e cila e ka kushtuar një artikull krye qytetit shqiptar duke renditur 10 arsye pse duhet të pushosh në Tiranë. Tirana mbetet një destinacion ideal për të vizituar. Ka qenë media e njohur italiane Vanity Fair, e cila i ka kushtuar një artikull të gjatë bukurive të kryeqytetit shqiptar. Në shkrim radhiten në 10 arsyet sepse duhet shijuar ky destinacion nga turistët italian, Tirana cilësohet një qytet argëtues, i ri dhe me gastronomin më interesante të Evropës jugore. Një arsye më shumë për të shijuar kryeqytetin shqiptar janë edhe çmimet e favorshme. Vanity Fair shkruan se edhe pse çmimet kanë pësuar rritje edhe në Shqipëri vitet e fundit, për turistët që vinë nga Italia, pushimet në kryeqytetin shqiptar janë ende të favorshme. Tirana, krahasuar me kryeqytetet dhe qytetet e tjera edhe në rajonin e Ballkanit, është ende e lirë, sidomos kur bëhet fjalë për restorante, muze dhe hotele. Kostoja e biletave të hyrjes në muzet kryesor varion nga 3 në 6 euro, ndërsa për 5-10 deri në 60 euro mund të flini në një dhomë dyshe me mëngjes të përfshirë. Në artikull theksohet edhe fakti se kryeqyteti shqiptar është shumë pranë detit e malit. As 40 kilometra nuk e ndajnë Tiranën nga Durrësi, një qytet me pamje nga Adriatiku dhe porti kryesor shqiptar. Nëse keni në dispozicion një ditë shtesë udhëtimi dhe dëshironi të kaloni disa orë në breg të detit, është e lehtë të organizoni një udhëtim jashtë qytetit duke filluar nga Tirana. Ndërkohë që vetëm pak minuta larg me makinë ndodhet parku kombëtar i Malit të Dajtit, me natyrën e egër që është një parajsë për të apasionuarit në natyrë. Këtu kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire informative, përpara se të ndajemi si gjithë një kujtoj të klikoni dhe abcnews.al faqen tonë të internetit, ku gjeni detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Në radio gjithashtu mund të ndiqni në 105 FM dhe në rrjetet sociale. Falenderoj për vëmendjen, bashkë miropafshim.